A jemi të vetëdijshëm se qysh ndikojnë emisionet televizive në masë? Gjithçka që transmetohet në televizion apo në rrjete sociale mundet me nuk dok që nuk ka ndonjë ndikim të madh, por realisht ka shumë ndikim, që na në përditshmëri mundemi as mos me vrejt, por mundemi me e vrejt pas disa viteve në ndryshimin e mendësisë së shoqënisë tonë. Ata aty mrena shohen, ofendohen, manipulojnë, shfaqin agresivitet, e njerëzit për jashtë i kqyrin si diçka argëtuese. Atëherë, të njëjtat sjellje njerëzit fillojnë me i pas si sjellje normale dhe të pranueshme. Mandej edhe ato familje që kanë tentu me instalu vlerat e fëmijët e vet, fillojnë me pas probleme. Pse? Se fëmija një sjellje që në shtëpi është transmetu si sjellje jo e mirë, e sheh në televizion tu bo publikisht edhe tu pas si diçka okej. Edhe ato në një emision që ka shikueshmëri shumë të madhe. E na dim shumë mirë që sot fëmijët edhe të rinjt vlerësimin e gjanave si vlerë ose antivlerë e bazojnë shumë edhe në shikueshmëri. E na çdo ditë shohim sa shumë antivlera kanë me miliona shikime. E mandej, kur njerëzit myten mes veti, shfaqin dhunë brenda familjes e tjerë e tjerë, na veç rrim tu bo tema debate. Pse pe shkakton dhunën, çka pe shkakton vrasjen, kur realisht na, përveç edukimit të hershëm që e kemi dëshmi të bollshme, na emisionet e tilla i kemi para syve 24/7, përmes të cilave na thuhet indirekt që mu shajt, mu ofendu, mi amshu dikujt janë sjellje shumë në rregull. E qysh na atëherë mi mësu mirë sjelljen fëmijëve, kur fëmijët publikisht shohin sjellje dëmtuese ndaj tjetrit, edhe na si të rritun i kqyrim pa një të keqe? Edhe mandej çdo vërejtje që ju bojmë fëmijëve nuk ka efekt, që është shumë normale mos me pas efekt. Atëherë, si përfundim, na nuk mundemi me ndryshu të tjerët, as si individ, po as si total i emisioneve. Po çka mundemi me bo është na vetë me përzgjedh se çka dojmë me shiku.